Përshëndetje, përshëndetje, sot me 6 dhjetor 2025, Qafë Dules, këtu, këtë ditë të bukur, ditë të shenjtë, Qafë Dules, po, une, rruga që nuk nalet, si në Bllacë legjendare, si, po, po, Qafa Dules që kjo, e, që kjo ka histori të madhe Qafa Dules, ka jashtëzakonshëm histori më të madhe, e, Dulja o në komunën e Suharekës, po, e, e historia flet vetë, e, po shihet mbrapa Suhareka, po shihet Theranda, i thomi Theranda non, po shihet për mbrapa kodrës, po, sot me 6 dhjetor, une e bëra në Qafë Dules. Po, të restorant Kafe Dule, po, ja, ju përshëndes gjithëve, uroj ditë të mbarë, këtë ditë të bukur, ja, edhe qielli po thot mirë jeni. Veç aty ka Vraniqe, ka Budakova, Dardhishta, ka me ra borë.